Që po cindrojë një mësërish së bashkë me këtë trajta e stereo, do t'jeve në vijim si me shpjegimin dhe memorizimin fjallë të reja për nivelin A1-2. Fillimisht do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serin tuaj të reja, welcome në cokët të irë, nojën, zekje. Dhe më pas do t'kallon të kjo trajtres. Emri parë shkrujë dhe gjë. Die Drucke, die Drucke. Die Drucke, die Drucke. Është pikërisht printeri, do më thënë, ky emërzim është marrë nga folja drukën, që do të thotë shtyp. Dhe se këtë jemi ka ardhur dhe ka rjedhur dhe ky emër, pra printeri, sepse si shdjet, pra për mes printerit shtypet, do më thënë, një tekst në një letër. Shumë dendur emrat që e bëjnë shumësin me e-ja në fund, kjo është një varsë e memorie, pra nuk është tregur, janë të gjinisë maskullore gramatikore dhe ruajnë të njëjtën trajtë edhe në shumës, pra emrat që e bëjnë njësin me e-ja do t'jenë të gjinisë maskullore gramatikore, pra varsë e memorie, dhe edhe shumësin shumë denur do t'a bëjnë, do më thënë, me të njëjtën trajtë, si kurse njësi, për të kaluar të memorizmin radhës. Dhe gjohet. Die Linie, die Linien. Pavarësisht është njëta fjalë dhe i qëndron edhe asaj varsës më orë që kemi thënë që fjalët që kanë le të themi pranime të dy gjuhët edhe në gjermanisht edhe në shqip do të ruajnë edhe mënyrën e të le të themi të lexuarit, mënyrën e të lexuarit të tyre, por edhe gjinin gramatikore është një varsë memorie kjo pra. Dhe konkretisht fjala linja, linja, pra është një emër i gjinisë femërore në të dy gjinit. Edhe pse do të kemi parasysh që në gjuhën gjermane do të shkruhet me ie, dhe është rasti i veçantë i es që nuk do të lexohet si një diftong, si një ie gjatë, por do të lexohet ie, linje, linje. Dhe do të marrë pastaj në shumës një në shtesë njësit. Edhe gjuhëm edhe njëherë. Di linje, di linjen. Pra kujdes, nuk do të themi di linji, linji, pra ieja e kemi hasur si diftong shumë dendur, do të thëmë. I diftong që lexohet një i e zgjatur, por kujdes sepse ka raste të tilla si ky rast, kur ieja do të lexohet i e. Pra, sikurse në rastin e fjalë di linje. Për të kaluar tek memorizimi i radhës. E dëgjoj. Die Gasse, die Gassen. Kujdes këtu, pra, zanore që vjen në ose mund të themi ndryshe një trajt tjetër, zanjore që ndiqet nga mëse një bashtinglore, e konkretisht aja këtu në këtë rast është e ndikur nga mëse një bashtinglore, ma dhe si që kemi cekur në fakt, kjo është dhe qëllimi pse vinë dy bashtinglore të njëta, do të ledzohet shkurtazi, pra gasë, gasë, dhe kujdesë dy sët, kur kemi dy sët bashkë, gjithmonë do të ledzohen një së e vetme, pra nuk ledzohen zë, por ledzohen një së e vetme, di gasë. Dhe pastaj në numrin shumës do të marrë një në shtesë njësit. Mi thënë, do më thënë që shumë dendur, parë se memorie, emrat që marrë me e do të gjemë shumë dendur, do më thënë të jenë të gjinin së femërore gramatikore, por nuk është kë një regu, pra është tjesht një varë se memorie. Dhe edhe të bëjmë pastaj shumësin me një në shtesë njësit. Edhe kjo është, nuk është regu, pra, por është një varë se memorie, tjesht për pasur një loj imaginate në lidhje me këtë çështje. Ndryshe do na duhet që të kemi parasysh që ka shumë e shumë emra, cilët edhe pse mbarojnë me e, janë me gjini të tjera, pra janë me gjini femërore gramatikore. Dhe në këtë rast gasë do të thotë sokak apo rrugicë. Kalojmë tek memorizimi radhës, edhe gjë. Die Hefte, die Hefte. Hefte. Sërish shikojmë kemi një emër që mbaron me e në fund dhe blenk të sërrisht varse me morë që kemi cekur është i gjinis mashkullore, gramatikore, pra dhea hefte, dhe ruan edhe në shumës të trajtën e njësit. Dhe do të thot hefte, do të thot lidhëse fletësh, lidhëse fletësh. Pra është një loj mekanizmi, një loj, të themi, një loj mjeti që përdoret kryesisht në kancelari dhe shërben për lidhën, për lidhjen e fletëve me styre. Pra lidhëse fletësh. Kalojmë tek memorizimin ratës edhe gjë. Der Laden, die Läden. Të rishme një emër i gjinis mashkullore, gramatikore, der Laden. Dhe shikojmë këtu se si do të bëjë shumë si njërit, si kurse njësi përveç se do të marrë metafoni të kë zanore a e njësi, pra në shumës do të marrë metafoni, do të bëhet Läden.
Pra der Laden, die Läden. Dhe të thot pikërisht dyqan. Kalojmë tek memorizimi radhësive me një folje, dhe gjojmë. Überqueren, überquert, überquerte, hat überquert. Një folje rregullt, überqueren, kujdes që uja do të lexohet kv, që uja do të lexohet kv. Überqueren, pjesa tjetër do të mbetet pra, kështu siç le të themi kemi cekur tani më rregullat e leximit të shkronjave të gjermanishtes, por që uja do të bëjmë kujdes të lexohet kv, überqueren. E shikojmë se si është një folje rregullt. Tema e kësaj folje është pra këtu pjesa duke lënë jashtë mbaresën n nga paskajorja dhe shikojmë se si në kohën e tashme do të marrë një t të standarde të vetës së tretë numër njëjës, überquert, pra ai ka përcen. Überquert në kohën e pakryer do të marrë këtë mbaresë standarde, pra t überquert, pra ai ka përceu. Dhe shikojmë se si në kohën e kryer do të marr foljen ndihmëse haben dhe do të marr pjesorin e rregull, pra überquert, überquert. Tu ndoshta vlen ta theksojmë se si që foljet të cilat përbëjnë në, le të themi, një veprim që nuk është në vetvete lëvizje e mirëfill, pra në kuptimin që përparon vazhdimisht personi lëviz në rrugë, domethënë shkon përpara, por përbëjnë, le të themi, kthim, përbëjnë kapërcim, lëvizje të tilla, realisht nuk do ta marrin foljen sein, por do ta marrin foljen haben, foljen haben. Kemi thënë që shumica e foljeve në gjuhën gjermane në kohën e kryer do të marrin foljen ndihmëse haben. Dhe foljen sein do ta marrin vetëm foljet sikurse folja sein në vetvete, folja bleiben. Po kështu edhe foljet që përbëjnë lëvizje me kuptimin e lëvizjes, do të them që përbën një distancë, pra kapërcimin e një distance të caktuar, apo lëvizjen ku personi ec dhe përparon nga një vend në një vend tjetër. Por herëherë do ta marrin foljen zagë edhe disa le të themi disa veprime që kanë bëjnë me statusin social, si kurse lindja, për shembull martesa, e tjerë. Për të kaluar të kë memorizimi radhës, e të gjojnë. Die Fahrer, die Fahrer. Tu jemi me një emër për emër të kategorisë së profesioneve, dhe shikojmë që si vlenë edhe për këtë emër, varësja me morë që i kemi cekur më herët, pra nuk është tregull, por është varësja me morë, shumë dendur do t'i gjejmë në gjinin mashkullor gramatikore, dhe do ta ruajmë pra edhe në shumës trajtën e njësit. Dhe pastaj tek emrat e kategorisë profesioneve ne e dim vlen rregulli tjetër që do të formohet emërorja nga njësi mashkullor duke marrë një in në fund shtesë njësi. Dhe pastaj femërorja vet do ta ketë shumësinë e rregullt. Pra emrat e kategorisë profesioneve mashkullor nuk e kanë shumësinë e rregullt. Mund të ketë shumëse nga më të ndryshme, për shembull këtu në këtë rast pra ka ruajtur trajtën e njësit, por mund të ketë edhe shumëse të tjera. Rregullta, kurse emrat e gjinisë femërore të kategorisë së profesioneve e kanë shumësinë e rregullt, pra do të marrin një nen shtesë njësit. Dhe pra do të thotë die Fahrer, do të thotë shofer, vjen nga folja fahren, që do të thotë nis, vozis, ec me makinë ose me një mjet tjetër të transportit. Për kaluar tek memorizimi i radhës së dëgjojmë. Die Fluss, die Flüsse. Der Fluss, der Fluss. Kujdes pra, shikojmë këtu zanorja U. Qëllimisht është shkruajtur pasaj, një së e dy fisht, pra dy së, me qëllim që të na ndihmojë neve ta lexojmë shkurtazi un. Pra, siç thonë etimologët e fjalëve, pra ata të cilët studiojnë etimologjinë apo le të themi origjinën e fjalëve, në të shkruajtur, kur hasim pas një zanori, dy bashkëngjitorë të njëjta, qëllimi, sidomos në rastin e fjalë, pa kur është një zanore vetme, qëllimi është që të lexohet zanoria para tyre shkurtazi. Pra do të themi der Fluss, kujdes, nuk vetëm der Fluss, është gabim, der Fluss. Dhe pastaj shikojmë se si ky emër është një emër gjinisë mashkullore gramatikore dhe do ta bëj shumësin
Së pari duke marrë metafoni tek uja dhe së dyti duke marrë një e shtes njësit. Dhe kemi thënë edhe këtu kemi një varse memori interesante që emrat të cilët të njëjës nuk marrën e dhe i përkasin ose gjinis mashkullor ose asnjëse, shumë dendur në shumës dhëtë marrën thjesht një e herherë kur ka të më thënë zanor që marrë metafoni, shumës kjo zanor dhëtë marrën metafoni, pra kur ka në njëjës zanore që merë metafoni, në shumës kjo zanore do të marrë, pra, ose mund të marrë metafoni. Dhe po këshu, kemi thënë që në kraun tjetër, emrat e numrit njëjës që nuk marrën e, por i takon gjinis femërore gramatikore, do të bënë shumësin jo me e, por me n, me e dhe në. Pra është një vështë memori, si është për ta pasuruar imaginatën tonë, në lidhje me, le të themi, këto raste që të trajta që përbëjnë gjinin, por edhe numrin e disa prej emrave. Pra do thot lum, lum, lumi pra. Kalojmë tek memorizimi rrallë se dhe gjë. Die Richtung, die Richtungen. E këtu jemi me një emër, është një emër zip, që kjo është një regull në fakt, që fjallet që mbarojnë me ung, në fundin e tyre, në pravashtesën ung, këto fjallë përbëjnë emër zip, nga tema e një folje, në këtë rast risht, plus prapashtesa ung, dhe janë gjithmonë në gjinin femërore gramatikore dhe gjithmonë do të bëjnë shumësin me n, shtes njësit, pra die Richtungen, kujdes du të hëja, të dzoj shë e but, dhe për të hëm kemi thënë një regull, dhe ku të dzoj shë e but dhe ku të dzoj hë. Kemi thënë do të dzoj hë, kur vjen CH-ja pas tre zanoreve që marrin metafoni, të cilat janë aja, oja dhe uja. Dhe do të zot H. Pra, ato vetë nuk kanë metafoni në fakt, aja, oja dhe uja, por ne edhim që vetëm këto tre zanore janë zanore që marrin metafoni. Një tjetër varse memorie që ne e kemi përdorë është zanore të rrumbulla kosura, aja, oja, uja, pra janë shumë afër një rrethi, pra janë shumë një rrethi. Pas këtyre CH-ja do të zot gjithmonë H, kurse pas zanore të tjera veç këtyre, përfshirë edhe këto zanore kur të marrin metafoni, do të dëgjoj që, në rrasën fjallë, jemi pra zanoren i, që nuk është prej tre zanoreve të rrubëlla kosura, as o, as u dhe as a, do të dëgjoj pra automatikisht që, di Richtung. Dhe pasaj në shumës do të marrë en di Richtungen, do të thot drejtin, drejtin. Kalojmë tek memorizimi radhës, dhe gjë. Die Platz. Die Plätze. Rish kujdes me anë, do të lexojmë shkurtazin sepse ndiqet nga mëse një bashtinglore, Platz. Dhe në fakt, treja thuaj se s'lexohet fare, do të kalohet tek treja pak me ngecje, Die Platz. Dhe pastaj vlen këtu ajo varse me mosh që thamë, pra që do të marrë në shumës thjesht një e. Dhe në fakt, do të marrë edhe metafoni, zanorja e shumësit, e cila është prej zanoreve që marrin metafoni, der Platz, die Plätze. Dhe bëhet fjalë për sheshin, shesh. Dhe do të kalojmë në një tjetër moment shumë interesant në atë të fiksimit të këtyre memorizimit me kuptimin të skaditës të tyre në memorin tonë. Herë, do të kalojmë të këj ushtrim. Ushtrimi parë për skaditën këtyre memorizimit kemi pikërisht versionin në Shqip dhe do të sillen me kuvendin e tij në gjermanisht nga ky masiv shkronjës të çrregullta. Pra lum tham die Fluss, die Flüsse. Kalojmë tek memorizimi radhës linjë. Di linjë dhe në shumës do të marrni në shtesnjësi di linjën. Kalojmë tek memorizimi radhës shofer die Fahrer dhe në shumës do të ruaj trajtën e njësi di Fahrer. Kalojmë tek memorizimi radhës shesh Der Platz dhe në shumër di Plätze, në shumës di Plätze. Kalojmë tek memorizimi radhës dyqan Der Laden dhe në shumës di Läden. Kalojmë tek memorizimi tjetër printer Der Druck di Druck ruan të njëtën trajt edhe në shumës. Kalojmë tek memorizimi radhës lidhës e fletësh Der Hefte di Hefte. Sokak rrugic di gasë di gasën. Kujdes pra e lexohet shkurtazi sepse një qenë nga dy së.
Drehtim, die Richtung. Lernen Schumus Richtungen. Die Richtungen. Kapitel C. Überqueren. Wie das Platz hier, oder dort, kwe. Da was sei euch die Folie regelt. Überquert. Überquerte hat überquert. Vetëm do të shikojmë këtu që vlen ta cekim në këtë rast që pjesori e saj, duke qenë se është një folje që merr një parashtesë të pandashme, yb, që është pikërisht parashtesa yb, nuk do të marr pjesën g në pjesore. Pra nuk do të jetë yb g kvjet, por yb kvjet. Kjo është për tu theksuar. Pjesa tjetër pastaj është një folje rregull. Kalojmë tek një tjetër ushtrim shumë interesant për rritjen e këtyre memorizimeve, kemi kombinatore, pra kemi në krahun e djathtë të ekranit etiketat e palëvizshme në gjermanisht dhe përbërisë së cilës do të sjellim atë përkatëm në shqip. Pra lidhje së fletësh. Lidhje së fletësh është pikërisht dhe hefte, di hefte. Linjë, di linjë, di linjë. Lum, dhe lus, di flyse. Dyqan, është de laden, di leden. Shofer, de fare, di fare. Kalem të këpjesa e dyte e kombinatorit. Her, ka përse, überqueren, überquert, überquerte, hat überquert. So kak rrugicë, di gasse, di gassen. Printer, de drucke, di drucke. Shesh, de platz, di plätze. Drejtim, di Richtung, di Richtungen. Dhe kemi përfunduar edhe për këtë ushtrim, do të kalojmë tek një tjetër ushtrim shumë i fuqishëm. Për skaditën e këtyre memorizimeve kemi versionin në shqip dhe do të sjellim ato përkatës në gjermanisht nga këto shkronje të shkregut këtu. Dhe shofer tham der Fahrer dhe do të ruaj të njëjtën trajt edhe në shumës di Fahrer. Kalojmë tek memorizimi radhës. Dyqan, der Laden, dhe në shumë zotë marë metafonit e kaja, Leiden, kujdes, Leiden. Kalon tek memorizimi radhës, printer, der Drucke, kujdes, pra do të marë CK, pra ndaj dhe uja dhe zosh kur të zi, Drucke, dhe do të ruaj të njëtën trajt, edhe në shumës di Drucke. Kalon tek memorizimi radhës, shesh, der Platz, kujdes, pra aja dhe zohë shkurtën dhe sepse ndiqin nga të cëja. Dhe në shumës, do të marrë metafon një aja dhe do të marrë një aja shtes një si di pletësë. Erojmë të këmemorizime, rrënë lidhë se fletësh. Dhe heftë, di heftë, të një dhe në trajtë në shumës, si kurse një si. Lumë, dhe lusë, pra të shkurët shkurtë. Kujdes, lëja para us plus dhe do të marrë pra dysë dhe pastaj në shumës do të marrë metafoni tek uja dhe do të marrë një e shtes një si di flysë. Kalojmë tek memorizime rrënë, soka, krugicë, di gasë, gëja fillimisht, gasë dhe pastaj do të marrë një gasën, do të marrë një në shtes një si në shumës. Linje, di linje, kujdes pra në këtë rast do të lexohet je, je. Dhe pastaj në shumës linjen, një në shtes njësit. Në kaluar të këmemorizimi radhës ka përse ybë kverën, kujdes pra që u, ruë dhe këvë lexohet. Dhe është folja regullt ybë kverët, ybë kverëtë dhe hatë über kvert. Kaluar tek memorizimi fundit për këtë ushtri, drejtim, di Richtung. Richtung, dhe në shumës mer Richtungen. Mer en shtes njësit. Kemi përfunduar dhe me këtë ushtrim, tani jemi me një nga ushtrimet më të fuqishme për skalitin e këtyre memorizimeve, konkretisht do të jemi me në këtë ushtrim ku kemi vetëm version në Shqip dhe asë gjithë tjetër përveç memorison dhe duhet cilin në atë ekuivalent në gjemanisht drejtim di Richtung, sa po e kalua di Richtung dhe thamë në shumës di Richtungen, di Richtungen.
Kalojmë tek memorizimet, dyqan dhe ladë, thamë në shumës di lejdëm. Kalojmë tek memorizimet, dhe lus di lusë. Shofer dhe farë di farë. Linjë, di linjën. Ka përcej, übë vertë, übë vertë, hatë, übë vertë. Printer, der Drucke, die Drucke. Sokak, rrugicë, di gasë, gëja me të madhe, kemi një emër, dhe në shumës, di gasën. Lidhë se fletësh, dhe heftë, di heftë. Dhe fundit, shesh, dhe latë, di letësë, di letësë. Kemi bërë dukshu në fundin e kësaj tajtese, shpesojmë të këqenë e dobishme. Dhe në fundin e saj do t'ju përshëndesim. Ju t'akofshim e në tjetër, bisum nesën marë.